Teksa SPAK I ka shkuar te dera, lëvizje të dyshimta janë vënë re në kryeministri. Ditën e sotme një furgon I bardh Mallrash është vendosur te hyrja kryesore dhe është ngarkuar plot me dosje. Në video shihen disa persona që mbajnë dosje e dokumente në duar dhe I fusin në furgon. Nuk dihet se ku janë dërguar dokumentet, por pamjet janë bërë publike nga përfaqësues të Shqipëria Bëhet që qëndrojnë para godinës. Pyetje: ku po shkojnë këto dosje dhe çfarë fshihet brenda tyre? Seç më kujton një rast të ngjashëm të spastrimit që u bë një vit më parë në Bashki kur po arrestohej Lali, shkruan Edona Haklaj. Largimi I dosjeve vjen në një kohë kur përplasjet mes Ramës dhe SPAK-ut janë shtuar ndjeshëm. Madje edhe Byroja Kombëtare e Hetimit ka arritur të trokas në kryeministri, ku vetë Rama e pranoi se ka pasur përplasje me ta, sepse nuk donin të dorëzonin armë. Nga ana tjetër, largimi I dokumenteve vjen në një kohë kur gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar la në fuqi pezullimin e zëvendës kryeministres, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjetikës Belinda Balluku, dhe përpasoj gjykata e posaçme mund të shkojë edhe te vetë kryeministri Rama dhe të kërkojë një mas të tillë. Megjithatë, duhet theksuar se nga institucionet dalin shumë dokumente. Shumica arkivohen. Në këtë rast, ende nuk ka një reagim zyrtar, kështu që jemi përpara një veprimi ende të panjohur.